E merr një nuse, pe po ti më ta gjetë nona. Gusa e thuj. A e merr? Nuk ka problem. Inshallah nona jo të dek nesër. Pra. Inshallah. E, po të thot nusja, jo nona. Përshëndetje. Ju jeni? Josef. Josef, po nga je? Nga Zvicra. Pri Zvicrës, Po. edhe ti zvicran. Po. Sot ka konë dita e zvicranve. Josef, sa vjeçar je? 22. 22. Ke gjetë nuse? Jo, hala. Jo hala. Qysh do të më kanë një nuse për ty? E mirë, e dashme. Je e mirë e dashne, po, qysh do të më kanë? E mi pas mend në rregull. E vërtet jo, se E qa që mendina shkollume. shka na vynë. E shkollume. Okej, bravo. Po. Ngu e pyetjen që tash ti. Okej, te nusja jena. Okej. Okej. Një nuse e cila re në TikTok, a e merr? Qysh? Një nuse e cila e përdor TikTokin, a e merr? Po. E merr. Po. Një nuse e cila del me giftera TikToket dhe pi kafe, kështu veç sheshnisht. Po, e marrë, po. E merr. Okej, e merr një nuse, pe po ti më ta gjetë nona. Gusa e thuj. A e merr? Po. E merr. A je i sigurt? Po. Sepse sot e kini surprizë, nona jote sot ka pru në Prishtinë, për qëtë arsye, apo? Po, se sot ta kena gjetë nusën. A je gati? Hajt. Seriozi, a je gati?